Ja. Ja. Mirëdita të gjithëve. Të gjitha vizitat e miqve dhe partnerve tanë në Tiranë janë momente të veçanta, por pa ekzagerim do të thosha që ky është një moment shumë i veçantë që kemi këtu sot në Tiranë, më në fund, mbas një kohë gjatë që është se unë pata nderin të jem i pranishëm në zyrën e ti në Hagë, ku u mikprita si tisha në shpintime. Sot, kryeministri Mark Rutte është në Tiranë, ju desh të fiton të 4 palë zgjedhje që të vinde në Shqipëri, dhe është vërtet krenësi, sepse përveç se është sot në Tiranë, kjo ndodhe dhe në një moment shumë pozitiv në marrëdhëniet tona, në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Mbretërisë Hollandës, dhe në marrëdhëniet tona mes dy qeverive, kur, si që dini, Hollanda e kam bështetur hapur, hedhjen e hapit më tejshëm për Shqipërinë dhe thirrjen e konferencës parë ndër qeveritare. Por kjo marrëdhënie shkon përtej procesit tonë të integrimit evropian. Ne kremtuam 50 vjet marrëdhënie diplomatike vitin e shkuar me Hollandën. Ne kemi në vazhdimësi një marrëdhënie pune shumë pozitive dhe impakti i Hollandës në Shqipëri rritet vit pas viti, nga një anë përmes projekteve të përbashkëta dhe mbështetjes që ne marrim për këto projekte nga qeveria hollandeze përmes ambasadës së saj këtu në Tiranë. Në anën tjetër, për arsye të rritjes së pranisë së biznesit hollandez në Shqipëri, qysh nga kompania Shell, që është edhe një nga, po themi, simbolet e sipërmarrjes hollandeze, deri tek arkitektët hollandez që janë përfshirë drejt për drejt në zhvillimet e reja në Shqipëri, dhe për te i këtyre turistët hollandez. Kemi një rritje të përvitshme të turistëve nga Hollanda, që shpresojmë se do të vazhdoj më tutje në vitet e ardhshme, dhe jemi shumë të kënaqur me këtë, sepse ata vinë, njohin një realitet i cili është i ndryshëm, shpeshherë nga si perceptohet Shqipëria në Europë, kur është vetëm me dëgjuar, dhe bëhen edhe ambasador të një imazhi tjetër të vendit tonë, të imazhit tonë të përditshëm. Kemi folur me kryeministrin për bashkëpunimin në fushën e sigurisë, në fushën e luftës kundër krimit organizuar, dhe jemi të bindur që progresi i bërë në të bashkëpunim do të rritet si pasoj e rritjes së kapaciteteve të bëna në dispozicion të këti bashkëpunimi. Dhe prej kësaj do të përfitojnë pa tjetër të dy palët. Kemi folur edhe për mundësin dhe këtë unë e kam kërkuar në kryeministri që Hollanda të mbështes një parafrim më të shpejtë të universiteteve tona me universitetet europiane në kuadrin e rrjetit
Europian të universiteteve që me mbështetjen e Bashkimit Evropian po arrin të krijojë sinergjira fantastike mes universiteteve të ndryshme në hapësirën evropiane, ashtu si kemi folur edhe për një qasje më të hapur ndaj sidomos të rinjve në zonë rurale për të përfshirë ata në programe të mëtejshme të mbështetjes për biznesi, për sipërmarrje në fshat. Dhe e fundit, por jo për nga rëndësia, kemi folur sigurisht edhe për momentin ku jemi. E dim shumë mirë që Franca, Holanda, Gjermania dhe gjithë janë absolutisht gati për të ulur si Bashkimi Evropian në konferencën e parë ndërqeveritare me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut për të nisur formalisht procesin e gjatë të negociatave, por duhet zgjidhur ngërçi i krijuar nga vetoja e Bullgarisë dhe unë falenderoj mikun tim Mark për kontributin e tij personal në komunikimin me palën bullgare, sikundër edhe të tjerët që po bëjnë të gjitha përpjekjet që ta afrojnë pozicionin e Bullgarisë drejt zgjidhjes maksimalisht dhe mundësisht ta zgjidhin këtë çështje përpara se sa të mblidhet Këshilli Evropian në dhjetor. Mark, është shumë kënaqësi, edhe besoj që kjo duket edhe nga sa mundëm deri tani të ta shprehnim mikpritjen dhe mirënjohjen me mirëseardhjen. Ky është i vend që siç ta thash ka shumë ndjekës dhe tifoz të kombëtares holandeze. Dhe për ta sot është i ditë shumë e veçantë se flamurit holandez janë në të gjitha rrugët e Tiranës, kështu që duket sikur më në fund e fituat edhe kupën e botës këtu në Tiranë të paktën. That would be the day. Thank you. Thank you Eddie and you and I built a friendship over the years. Sometimes you were fighting, but kemi ndërtuar një miqësi gjatë viteve, po. But it is even better not to fight and to work together. Më miqësisht, por është më mirë të mos debatojmë, por të punojmë së bashku dhe ne po e bëjmë këtë gjë. Jam kaq i lumtur që kemi qenë në gjendje që të hedhim hapjen e parë në procesin antarësimit në BE. Po, është e drejtë që për të nisur zyrtarisht konferencën e parë ndërqeveritare është thelbësore që të zgjidhim bllokimin nga ana e Bullgarisë. Shpresoj që ta bëjmë këtë gjë, do të ketë zgjedhje të dielën, shpresoj fort që do ta bëj këtë, do të vizitoj edhe Maqedoninë e Veriut më vonë. Do të jetë e drejtë, e tham, rigoroz dhe të drejtë. Dhe ju keni bërë kaq shumë përparim në kaq shumë çështje. Dhe kjo është arsyeja pse ne bëjmë dakord tashmë që të fillojmë zyrtarisht këto negociata sepse tashmë për të qenë të drejtë dhe rigoroz është bërë progresi i duhur. Natyrisht shumë duhet bërë dhe natyrisht duhet që të përfshihemi në proces dhe diskutojmë si të bëjmë një praktikisht pra ti kemi ti të çojmë afër Bashkimin Evropian dhe Shqipërinë edhe përpara se sa e përpara. Pra kemi folur se çfarë duhet bërë në raport me universitetet, në raport me sektorin e bujqësisë, mundësi të tjera, eksportet në mënyrë që të mos jetë një po ose jo në kuptimin e antarësimit të plot apo asgjë, por të ketë diçka midis gjatë rrugës që ecim përpara. Dhe besoj që duhet punojmë për këtë. Jam edhe shumë i lumtur për faktin që të dyja vendet tona po zhvillojnë lidhjet dypalshe në një mënyrë mjaft të thellë e mjaft të kënaqshme, pra ne bashkëpunojmë ekonomikisht me investimet me eksportet, së paku gjysma, thuaj se gjysma e eksporteve të vendit shkojnë drejt vendeve të BE-s, dhe ndërkohë Holanda është investuesi më i madh në Shqipëri dhe ju siguroj që po punojnë që të bëjnë këto kompani po punojnë që të bëjnë edhe më shumë biznes në këtë vend. Dhe në fakt nuk punojmë së bashku vetëm ekonomikisht. Ne punojmë po kështu edhe në raport me arkitektët, arkitektët që janë përfshirë këtu në Shqipëri, në Tiranë. Dhe ju vetë duke qenë artist e njeheni shumë mirë jo vetëm si kryeministër, por edhe si artist. Ne vazhdojmë të takohemi, jemi takuar në samitin e NATO-s, në samitin e Ballkanit Perëndimor dhe sërish u takuam të nënashkuar në COP26 në Glasgow. Po.
Le të vazhdojmë të punojmë kështu, të takohemi, të ndërtojmë të miqësi, ta bëjmë shumë praktike dhe besoj që ne të dy jemi njerëz shumë praktik. Sepse ka objektiva më afatgjatë, po punojmë për këtë, po i mbështetim ato, por le të sigurohemi ndërkohë që disa nga ato përfitime të perspektivës afatgjatë të jenë të pranishme edhe në periudhën afatshkurtër dhe sidomos le të shpresojmë tashmë që të kemi sukses pas zgjedhjeve të së dielës në Bullgari, të sigurohemi që së paku të dy konferenca ndërqeveritare të nisin. Po sërish faleminderit shumë për këtë mikpritje të jetë të ngrohtë në këtë qytet mjaft të bukur. Vërtet jam i lumtur që gjendem këtu sot dhe ka kërkuar shumë kohë qysh pas vizitës tënde në 2014-ën. Tani është 2021-shi, por pas katër zgjidhjeve, ja ku jam. Faleminderit. Now few questions from me. Edhe pyetja nga gazetarët shqiptar. Pyetja e parë për kryeministrin Mysafir. Në dinin tuaj, çfarë reforma është ka bërë Shqipëria për të luftuar krimin organizuar? Në këto tre muaj, që pak më shumë në fakt, që pas fitores zgjedhjeve, rikonfirmimit tuaj si kryeministër, që nuk e bëri në tre vitet e shkuara, që u bë shkak që ju, vit pas viti, të kërkonit vendosjen e vetos për Shqipërinë, që të mos hapeshin negociatat. Dhe pyetja për kryeministrin shqiptar. Zotë Rama, situata në rajonin tonë nuk është më mirë e mundshme, e në fakt, paqja në këtë rajon gjithmonë ka qenë e prisht. A mendoni se do të ishte një situatë më e mirë për rajonin e Ballkanit nëse procesi integrimi të 6 vendeve do të ishte më i shpejt, vëmendja e Bashkimit Evropian do të ishte më e madhe për këtë proces? Faleminderit. Well, maybe on the first question we have Në parë, kemi një marrëdhënie shumë të ngushtë bashkëpunimi për këto 2 vjet në luftën kundër krimit organizuar, bashkëpunimi në fushën e drejtësisë dhe atë të policisë, kemi diskutuar gjithashtu edhe në takimin tonë dy palësh sot për përmirësimin edhe rritjen edhe të mëtejshëm të bashkëpunimit. Kjo ka ndërtuar besim, por gjithashtu edhe fakti që të qenit rigoroz dhe të drejtë, ne i shohim gjithmonë raportet e Komisionit Evropian se kush Shqipëria që ndronte në reformën e saj për pavarësinë e drejtësisë, për vetingun e qytetarëve shqiptar dhe në termat e luftës kundër krimit të organizuar. Të gjithë na duhet të bëjmë shumë punë, edhe vendim, por gjithashtu edhe Shqipërisë do t'i duhet të bëjmë më shumë gjatë viteve që vijnë. Por progresi që është arritur në këto 5 vite të fundit ka qenë kaq i madh në kuptimin që e bëri të mundur për ne që të themi po. Më duhet ta them që jemi sprapsur për kaq kohë të gjatë për të thënë jo këtyre bizedimeve të antarësimit. Kjo natyrisht nuk është thjesht çështje e krimit të organizuar, por gjithashtu e sundimit të ligjit të ekonomisë, e krimit të organizuar gjithashtu edhe se si konvergojmë në punën tonë së bashku në punën në këtë pjesë Ballkan Perëndimor me Bashkimin Perëndimor, me Bashkimin Evropian, falni. Ideja është ne duam që ky rajon të ketë perspektivën e Bashkimit Evropian për shumë arsye, sepse jemi miq, sepse jemi qinj, por kështu sepse të tjerë mund të përfitojnë të kenë influencë në këtë rajon që ne nuk e duam, pra ka arsye gjeopolitike dhe gjeostrategjike për të bërë gjë të tillë. Por edhe thjesht pranimi i faktit që në nënheqjen e Edi Ramës janë ndërmarrë kaq shumë hapa. Vizita e kryeministrit Hollandës sot në Shqipëri ka dhe një rëndësi tjetër që shkon për te marrëdhënieve bilaterale mes Hollandës dhe Shqipërisë dhe për te gjithë çështjeve që u diskutuan dhe me vazhdimin e rrugtimit të tij për në Shkup, kjo rëndësi del në pah si prezencë e Hollandës dhe e vëmendjes së mbretërisë Hollandës ndaj këtij rajoni si tër. Dhe ne e shikojmë Hollandën si një nga vendet për të cilave ka më shumë për të mësuar. Si një nga vendet që përbën një histori suksesi fantastike dhe ku nevoja për të shkuar përpara është një shtyse përditshme dhe nga ku sigurisht ne kemi shumë për të marrë. Por nga ana tjetër, ky imazh, kjo fuqi e Hollandës
është shumë e rëndësishme për Ballkanin. Është shumë e rëndësishme që Ballkani ta ndiejë pranë Mbretërinë e Hollandës, ta ndiejë pranë qeverinë holandeze dhe për këtë arsye vizita e kryeministrit ka këtë rëndësi përtej faktit që viziton thjesht Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut sot. Kjo është një vizitë në rajon. Ne kemi folur me Markun edhe për procesin e Berlinit, edhe për Ballkanin e Hapur, edhe për sa nevojshme është që nismat që lindin nga nevoja për të shtuar komunikimin, për të shtuar bashkëpunimin brenda rajonit të kenë sukses. Dhe me thënë drejtën, në këtë rast unë nuk do gjeja një arsye për ta fajsuar Bashkimin Evropian, për sa ndodh sot, sepse procesi i integrimit dhe i zgjerimit është një proces i komplikuar për arsye se Bashkimi Evropian ka hyrë në një fazë që ka shumë kompleksitet dhe nuk është e lidhur as pak me ndonjë refuzim apo me ndonjë hezitim për ta konsideruar Ballkanin Perëndimor pjesë të hartës së Bashkimit Evropian dhe pjesë të integruar plotësisht në Bashkimin Evropian në një moment caktuar. Kështu që unë të thosha që ne kemi shumë nevojë për Bashkimin Evropian, besoj që Bashkimi Evropian ka shumë nevojë për Ballkanin Perëndimor. Bashkimi Evropian nuk i duhet një Ballkan Perëndimor ku ka konflikte, nuk i duhet një Ballkan Perëndimor ku ndjenja e mërzisë apo ndjenja e tradhtisë nga ana e Bashkimit Evropian të prevalojë, nuk i duhet një Ballkan Perëndimor ku forca të tjera të gjejnë terren sepse ne jemi brenda Bashkimit Evropian fizikisht. Dhe Bashkimi Evropian është i vetmi realitet në hartën e botës që ka një kufi të jashtëm, ka dhe një kufi të brendshëm. Dhe brenda këtij kufiri të brendshëm është Ballkani Perëndimor. Pra është pjesë integrale e trupit të Bashkimit Evropian dhe procesi i integrimit është i pakthyeshëm, por shpejtësia e tij diktohet nga dinamika të tjera. Për sa i përket pastaj specifikisht atyre që shohim rajon këto ditë, që nuk janë shenjat mira, as në Bosnjë, as në Malezi, as në Maqedoninë e Veriut, as në kufirin e Kosovës me Serbinë që e pam para sa ditësh, janë një arsye për të shtuar më shumë forcat për të rritur bashkëpunimin. Dhe prandaj unë përsëris, Ballkani i Hapur nuk është një çelës magjik, nuk është e vetmja gjë që mund të imagjinohet, por është një instrument, një mekanizëm që i shërben këtij qëllimi. I think you're right. Of course this is a decision by countries on the Western Balkans, but I very much understand the decision. Çështja e vendeve Ballkani Perëndimor, megjithatë, është diçka që mendoj është një mënyrë për ta përjetuar këtë, gjithashtu edhe për të qenë pjesë si pjesë e tregut përbashkët. Jam për gjithashtu ka dhe elemente pozitive që vijnë nga kjo nisë. Ne kuptojmë të rësisht që tashmë kemi Serbi Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë, pra të tjerët mund të bashkohen. Dhe natyrisht për të kuptuar atë çfarë ju po bëni dhe të kuptojnë, të mendojnë se mund të ndihmojnë në procesin e zgjerimit. Rikys Gjenqë, News 24, kam një pyetje për të dy ju të nërëvarë, zotërin kërëministra, ju të telegrama e përmëndat pak, por unë do doja të dija pak më tepër se çfarë duhet të bëj konkretisht Bashkimi Evropian, por edhe vendet e rajonit, pikërisht për të mbajtur në qetësin stabilitetin në rajon, duke marrë në konsiderat edhe çfarë po ndodh në Bosnjë, analizat tregojnë që mund të ketë shpërthim të një konflikti të ri në rajon, dhe pikërisht për të evituar këtë konflikt të ri të mundshëm, çfarë duhet bërë më tepër nga Bashkimi Evropian, a duhet të përshpejtojmë pikërisht më shumë hapat apo nxitjen e procesit të integrimit të vendeve të rajonit? Dhe ju, zoti Rutter, nëse keni një opinion për sa i përket Ballkanit të Hapur, meqense zoti Rama e përmendi që ishte temë e bisedës suaj. Faleminderit. Së pari, unë besoj që të gjithë në Ballkan, edhe ata të cilët mund të perceptohen si potencialisht faktor me një kapacitet destabilizus,
e kanë kuptuar që destabilizimi nuk sjell asnjë të mirë as për vetë ata. Dhe lufta në Ballkan nuk është një mësim që kemi marrë nga librat. Është një eksperiencë që kemi jetuar të gjithë, dikush duke e qenë i përfshirë drejt për drejt, dikush si ne shqiptarët e Shqipërisë duke qenë i përfshirë indirekt, por sidoqoftë i përfshirë, sepse mjafton të kujtojmë që gjysmë milioni refugjat lufte erdhën nga Kosova për t'i hikur spastrimit etnik të Slobodan Miloševićit dhe ne ishim pjesë e kësaj. E kemi parë dhimbjen e luftës. Edhe nuk besoj, të paktën ky është opinioni im, se jemi në prag të shpërtimit një konflikti, por besoj që këto janë simptoma të rrezikshme, cila duhet marrë me shumë seriozitet dhe besoj që nuk janë dy rrugë, siç e tha edhe kryeministri, nuk duhet tjetë paktën, o po, o jo, midis hapave të integrimit, por ndërmjet hapave të integrimit si proces formal negociatash, duhet së bashku të krijojmë hapësira për t'i dhënë më shumë mundësi grupeve të ndryshme të shoqërisë, të rinjve, të rinjtë që mbarojnë shkollën e mesme në Tiranë, në Shqipëri, apo në gjithë zonën e Ballkanit, duhet kenë pse jo mundësinë që mos ikin jashtë për të studiuar në universitetet e Europës, por t'i kenë këtu mundësitë dhe t'i gjenë këtu universitetet e Europës. Këtë gjë Bashkimi Evropian po e bën për veten e tij. Domethënë me mbështetjen e qeverive të Bashkimit Evropian është krijuar një rrjet. Është krijuar një mundësi për universitetet që të lidhen me njëra tjetrën dhe të krijojnë sinergjira fantastike. Edhe pse në Europë janë universitetet më të mira të botës, përsëri e kanë ndjerë nevojën që të rrisin kushtet e bashkëpunimit. Nëse edhe universitetet tona futen në këtë proces, është një arsye më shumë për të ndjerë të lidhur me Bashkimin Evropian, për të ndjerë pjesë e të njëjtës hapësirë dhe sigurisht për të na ndihmuar ne për të ulur atë nivelin e një mërzie të natyrshme nga pamundësia për të qenë të barabartë me të tjerët. Dash vetëm një shembull, kështu që e përsëris unë e falenderova dhe falenderoj përsëri kryeministrin sepse realisht dhe ja thash që nuk është një vizitë në dy vende, është një vizitë në një rajon që ka shumë të nevojshme të ndjehet pjesë e vëmendjes dhe interesit dhe e komunitetit evropian dhe sigurisht që mbretëria e Hollandës është një nga yjet më të ndritshëm të flamurit të Evropës dhe prania e kryeministrit tu është një mesazh shumë i bukur. Sot jo për vetëm për shqiptarët, jo vetëm për maqedonasit mbasdite dhe shqiptarët e Maqedonisë, po edhe për të gjitha komunitetet e tjera. Thank you. I really appreciate what you're saying and on the open Balkan initiative. Ismës së Ballkanit të hapur, ne jemi në favor të integrimit rajonal, por aq kohë sa është i hapur për këdo. Dhe unë kuptoj që është shumë i hapur edhe për Malinezi, për Kosovën, për Bosnjë Hercegovinën, në mënyrë që ata të bëhen pjesë gjithashtu sepse ndihmon po kështu që të punohet drejt hapave të mëtejshëm në bisedimet e antarësimit duke përdorur ma hamëndja përdorimin e standardeve dhe kuadreve të bëhe sa më shumë tjetë mundur në mënyrë që të bëhet një lojë apsire për atë që farë ndodhë mëtej. Unë jam vërtet i shqetësuar për Bosnjë Hercegovinën, pasi duket si kur sërbët e Bosnjës në këtë moment po dhunojnë hapur, për shkelin hapur marveshen e Daytonit dhe të kushtetutës Bosnjës, po punojmë shumë në nivellet e BE
kongres për të stabilizuar situatën dhe për të parandaluar sistemi politik të ndarë në atë vend për gjatë kufive apo mirëvjeve etnike. Kjo thekson rëndësinë e dialogut, por po kështu edhe të udhëheqjes politikanëve të lartë në Ballkanin. Me Edi Ramën që është një shembull vërtet i mirë, i cili është i respektuar në të gjithë rajonin dhe është mjaft aktiv për të bërë atë çka mundet për të siguruar që rajoni të mbetet sa më i stabilizuar që të jetë mundur, sepse shqetësimi ynë është se ajo çfarë vjen si anë negative e kësaj është një influencë në rritje e Turqisë, Rusisë dhe Kinës dhe ne jemi të interesuar që perspektiva e BE-s të jetë e pranishme këtu dhe jo perspektiva e lidhjes më të ngushtë me Rusinë, Kinën apo Turqinë. Faleminderit shumë.